Marr makinën dhe dal në trafik. A e keni vure që në momentin që del në trafik dhe plek timonin rrugët tona, se që të fillojnë të zgjohen ca ndjesi që i ke pas, para se me hik. Janë ca ndjesi që me gjithë se jem su jashtë me hec në korsin tate, këtu ta thot zemra dhe shpirti dhe ti e kështu, fapi futesh tjetrit e këtu, fapi zeveni një unë, fap tjetrit, bjeburia gjithani nuk do me dit, nuk do me dit, një është mirë. Në moment, në lojnë semafor, e kuqe, sa hapet e shilja, isha i shtatja i tetin në rallë, kur fillojnë burit para dhe mrapa, pa, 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 që kanë më këtu e thëmë babës, si që kanë thëmë, u hap e shilja pra, po, prit për thëmë se sa u hap, në leko të fuzi marshin, hes, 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 nuk pret njëri këtu, se s'pret as njoni. Ke semafori dytë e njëjta gjë, sa në lumë, sa u hap e shilja, pa, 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 buris, futja gazin, jetë, yes. Te semafori tretë, ja mora dorën. Por isha me kom të gazi. Sa u hap jeshilja? Pa, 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 pa,